Jemi me Beogradin, me raportet tona me Beogradin. A keni mendu në është ta me qenë shtyc për në veri me thonë deri në komunikim me Amerikan, deri me 31 maj, duam të shojmë zgjidhje, ose ne i tërhekim gjithë antarë tonë. Edhe provokojmë zgjedhje të reja komunale në dy komuna ku kemi përgjegjësi. Unë nuk mund të shpalos gjithçka që kemi bashkëbiseduar me aleatët tonë, mirë po ne kemi qenë të hapur për çfarë do lloj zgjidhjeje që e largon Kosovën nga ky pozicion shumë i disfavorshëm. Jo vetëm me aleatët tonë, por edhe me qytetarët. Kam edhe një çështje, çto... Të ta kalojmë Serbinë dhe Veriun se... Mirë, po e kalojmë, por janë kjo puna e sovranitetit në Veri dhe qysh matet. Me thonë, unë kam përgjigjen për këto, po më interesan prej partisë kryesore opozitare. Thonë që kemi mas paku sovranitet në Veri tashë. Ndërko, ne kishim sovranitet si mas ty në dikur ma heret, për veri unë e kontrolon të dikur shtjetër. Pra, kishim banda, kishim terrorist, të cilët e kanë sulmu Republikën e Kosovës, të cilët e kanë pas pushtetin real në veri. Përmeni tërheqjen e ushtarëve të FSK-së sërbë, shteti Kosovës ka dështu me imbrojt ata. Dhe janë detyru me dhonë dërheqjë ose me ikë prej Kosovë, përshkak të presionit bandave të Serbisë e tjera e tjera. Pra, nëse matim, hajtë të qesim në peshore, ashtë maj mazë sovranitetit tash, ndonë se nuk kemi kryetar komunash, sikur ma heret, pra janë një katër kryetar që sharakat, je? Në me thonë, të mërshëm, vish me menu që ka janë të bo atje, krejt dajtë e mi janë një komunë. Krejt, farefisi dajtë e mi një komunë janë, i këmë po atë. Ashtë mos shti pesat familje dhe. Qashto janë, dhe nëse i një, dhe me thonë, fshati qabër, po e qeveri zubim për tokën, kësë ka ndodhë kur, po kemi mri në një situatë që sharake, tashtë jemi në një valet të kësaj situatë që sharake. A kemi ma shumë pushtet që tash, sovranitet, apo kure kishte Milan Radojqici? Pushtetin atje. Kur ka ndodhë sulmi në Bansk? Kur ka ndodhë, dim, 24 shtator, të vitit kalium. Kush ka qenë kryetar i komunave atje? Kryetar të komunave, kush ka qenë? Kush ka qenë brete atje? Jo, më falë. Milan Radojqici. O, ato aspe kontestoj. Jo, Milan Radojqici, se na po e akuzojmë Kurtin që kemi ma pak sovranitet, ndërko Milan Radojqici e ka pas sovranitetin dorë atje. A i cili ka shtrua dhe autostradë në Republikën e Kosovës, kamion të tina. Kur? Rrugën e kombit, për s'pëdu me hia nej. Kamion të ti kanë punu aty. Në orë takri me biznesit lidhuna me pushtetin në asaj kohë. Me kë? Jo, t'lutem. Ma pëse? Jo, se ti po... Këtu me trujt. Jo, pëse me mua? Jo ty, personalisht, po kështo. Ta kalojmë atë pjesë, nuk pëdu me u rikëthy asaj. Me operu as me gjysëm të vërteta. Jo, e vërtet është. As me spekulim. Qëfar do që t'kesh thuaje? Rejt është e vërtet. Dë gjo. Rejt e vërtet. Kompania, Milan Radojqici dhe Zvonkë Veselinovicit, në orë takri me një kompani kosovare, kanë shtru rrugë, rrugën e kombit. Kur ka rrugë? Në cilin vetë ka ndodhë? Në autostradën, që të që e kemi. Po kur, në cilin vetë? Cilin vetë ka ndodhë? Gjatë procesit të shtrimit, sa ka qenë, të punës. E dim kërë ja ka njësë, ku ka përfundu. Po më interesan, a kemi po sovranitet atër ma shumë a qëtash. Qikash? Për me të thirë zu. Sovraniteti, fatkecisht, Kosova asë njëherë nuk ka pas më pak sovranitet në veri të vendit, në një vend demokratik.